Mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Apolloni, Zoti i diellit, i dritës. Ju lutem shikuesve të kësaj video ta ndjekin me vëmendje, sepse sot vërtetojmë shkencërisht nga ana gjuhësore se i gjithë antikiteti ka folur shqip. Sot do të zbuloj një thesar të madh, i cili do të na çojë tek të vërteta më të mëdha akoma. Apolloni është një nga zotat më të rëndësishëm për ilirët. Vetë emri i ilirëve, yllirëve, simboli i tyre ishte dielli, ili i ri, apo dielli i ri. Pra, drita, dia që vjen nga drita. Pra, Apolloni i cili paraqitet me harkun me shigjetën e dritës, e dijes, e së vërtetës, do të na ndriçoj sot, si Zoti i dritës që është, e do të na ndriçoj të vërtetën. E vërteta se gjuha që krijoi këta zota ishte gjuha e dritës, e diturisë, gjuha shqipe. Delos, ishulli i famshëm grek. Aty lindi Apolloni, ndaj ndryshe quhet ishulli që del drita, dielli, Apolloni. E ndaj paraqitet dhe me kurorën e diellit në kokë. Me harkun e shigjetën e dritës, pra dijes. Qyteti i Apollonis në Fier është qyteti i dritës, i dijes, ndaj aty ka qenë shkolla më e madhe dhe më e ndritur e antikitetit. E nuk ka të bëj fare me grekër siç pretendojnë disa trushplarë, ose disa specialista që shfrytëzojnë ignorancën për të prodhuar ignorantë. Gjuhëtarët akademik shqiptar botojnë libra e gjejnë fjalë shqip për t'i bërë slave, turke, italiane, greke, sa të munden kohët e fundit. Nuk gjen asnjë lloj libri tjetër nga Akademia Shqiptare. Por e vërteta është kokforte dhe del lart. Del në dritë, në dritën e diellit e duket. Bën del, bën dhe ta. Ja pra, del dhe bën ta. Tani shumë për jush do të qeshin me këtë, të tjerë do të habiten, por për të çuditur e për të habitur është fakti se këtë na e kanë sqaruar gjuhëtarët më të mëdhenj që ekzistojnë sot. Mbase pa dashje ata na bëjnë ta dhe na vërtetojnë se Zoti i dritës Apolloni është krijim i gjuhës shqipe. Shkojmë të shohim se si na e kanë bërë dhurat gjuhëtarët europian. Delos, ishulli, ku lind Apolloni, Atik, Dilos dhe Dorik, Dalos. Pra, çdo shqiptar që di shqip habitet e i shkon mendja me njëherë se diçka me dal e dil, apo dit a dritësh këtu. Por asnjë gjuhëtar akademik shqiptar që merr rrogën për këtë punë nuk i ka shkuar mendja kurrë. Athina krijoi lidhjen e Delos,
Lidhja e Delos vjen nga ishulli Delos. Ndikimi i këtij ishulli në zhvillimin e arkitekturës greke dhe rëndësinë e tij të shenjtë në të gjithë Greqinë e lashtë. Njihet dhe si ishulli i dritës ose troç fare, ishulli ku del drita. Pra kemi historira pa fund me grekër të lashtë në ishullin e emërtuar Shqip. Mitologjira me Zeusin, Apollonin e shokët e tij në ishullin e Dil, apo Del, Il, Dilos apo Dalos. Nga ku ka dalë drita apo Dil, apo Il. Mirë po gjuhëtarët evropian mbase pa dashje ose pa e ditur na kanë nxirë Shqip një dyzin me fjalë greke dhe ndërkombëtare që i përdorin edhe sot anëmban, duke vërtetuar gjuhësisht se vendlindja e Apollonit, ishulli i Dilos, është emërtim i gjuhës shqipe. Pra thjesht duke u bazuar tek çfarë kanë shkruar vetë dhe tek etimologjia e studiuesve evropian, të cilët kanë përcaktuar se Delos do të thot i qartë ose del sipër në dritë. Pra, ata kanë dalë vetë në përfundimin se të dy emërtimet janë shqip dhe pasqyrojnë krejt dhe pastër emërtimin e ishullit të dritës, të diellit i lirë i cili del në këtë ishull me fjalën del të gjuhës shqipe. Dil, pra D-il, dil, diel. Ishulli i diellit apo del-il, del-yll, dil, diel, drita. Akoma dhe dita e diel e gjuhës shqipe e diel, e del, e diel, ka marrë emrin nga ky ishull për nder të diellit, dritës, dies që ka dalë nga ky ishull. Pra, nëse doni që mos të jetë shqip kjo, duhet të heqim emërtimin e ditës së diel e t'ja u japim grekëve. Dorik tani, Dalos, dal, fjalë e shqipes. Vetë studiuesit evropian për fjalën dal dhe dil të shqipes thonë se pasqyron dritën, del, lart, del në pa, shfaqet në dritë dhe ne e shohim të dal në dritë, dal, dritë, al, dritë lartë. Pra, të gjithë gjuhëtarët e dikan se ishulli grek Dilos, Delos, është emërtim shqip. Dhe thjesht nuk e thon e të ullërin me të madhe, sepse mbase ishte dita e diel. Këta gjuhëtarët vetë shkruajnë se në proto-shqip është quajtur Delva. Shkruajnë prap se proto-indo-europiania, ghelh, e barabart me dhelh, del, shkëlqim i verdh, pra, delba, delta, delfa, delfi, delfin, e tjerë, janë të vërtetuara tashmë se janë shqip. Ishulli nga ku lind Perëndia Apollon del ose dil plus prapashtesën os është puro shqip. Perëndia Apollon ka lindur në tokë shqiptare nga gjuha shqipe. Dhe vetë emri i Perëndisë Apollon është shqip. Ap-Ollon, hap, ol, hap, il, hap, yll, hap, drit, hap dituri me shigjetën e tij, me rrezet arta, shkëlqimi i verdh.
Pra, dhe Delfi, i Dordonës Pellazgë, është puro shqip dhe është shkëlqimi i dritës së fjalës. Pra vendi i orakullit Pellazg, që kishte të bënde me profecin, është shkëlqimi i dritës. Shkëlqimi i dritës së fjalës. Vërtetimi i profecive, të cilat i sjell njohuria e thellë. Drita që del fi. Del nga porti, dil nga shtëpia, dal, është duke dal, dalloj, dalluar e të tjerë. Por dhe delta e lumejve e quajtur ndërkombëtarisht delta, është shqip, kështu që edhe shkronja e lasht delta, është krijimi i gjuhës shqipe. Këtu nuk mundet do tashmë ta kundërshtojnë këtë fakt, sepse është e vërtetuar e vullosur nga fjala del, dal e shqipes, që vetë gjuhëtarët europian e kanë sqaruar. Vetëm nëse i fshin librat prapë këta gjuhëtarët, atëre po, duhet fillojmë nga e para. Pra, mbase pa dashje ose pa ditur gjuhëtarët europian e pas kanë vërtetuar që janë shqip këto. Thjesht gjuhëtarë shqiptar duhet i shkruajnë e t'i bëjnë të ditura në për libra shkollor, sepse janë të vërtetuara tashmë. Pik, ka mbaruar filmi, e mos të mësojnë shqiptarëve akoma pralla me grekër të lash në për shkolla. Pra, ko py pest i thonë tani këta. O, rot, si ka mundësi që është mbushur plot me njerëz që mundohen t'i bëjnë të gjitha duoja, kur e vërteta ka dalë sheshit e ullërin me të madhe. Qa dreqin bëni, o shqiptar? Mirë lekët që ti marrin nga xhepjet e degdisin në për emigracion, po këta po ti marrin dhe fjalët nga goja e po ti nxjerrin në pazar. Të gjithë skeptikët të shkojnë e t'i gjejnë këto që thash e t'i shohin me sytë e tyre se janë konkluzione që i kanë nxjerrë vetë gjuhëtarët më me famë sot. Pra, e vërteta kokëforte del dhe bën ta. Për gjitha ta qorra që din shqip e që nuk shohin. Por, përse ju duke çudi ju o miqtë e mi që doni të mësoni të vërtetën? A nuk e kemi vërtetuar ne në një video të mëparshme se fjala shkruaj është shqip? Pra, kruaj e shkruaj, gërmoj, gërmëzoj janë procesi i shkrimit dhe i leximit. Kur këto janë shqip, asgjë nuk ka për të çuditur, se alfabetet që ekzistojnë tashmë anemban janë krijuar për të shkruar gjuhën e cila krijoi fjalën shkruaj. Shikoni vetë alfabetet primitive rokore. Ja ku keni. Gjeni një karakter të kodë këtu për gjuhën shqipe, nëse mundeni. Gjuha e vërtet e cila i ka krijuar mund të shkruhet akoma me këto lloj alfabetesh. Ja më gjeni ju specialista një gjuhë tjetër e cila mund të shkruhet me këtë alfabet. Pra, zero me bisht themine. Ndaj, gjuha shqipe vërteton se është gjuhë e evoluar në për mijëvjeçar para historik dhe ka qenë tërësisht e sistemuar shumë kohë më parë se të shfaqeshin gjuhët falso. Sepse gjuhët falso janë krijuar për të lidhur të vërtetën, për të fshehur, për të errur, dhe ura e err nuk duket për të shkuar nga ana tjetër, dhe e vërteta është lidh, alith, alithja, al i thia. Drita al është thi, the, e thet. Dhe kur alithja e vërteta lidhet, atëherë mbi zotëron gënjeshtra, errësira, errësyra.